Sot kryetari i komunës Shaqir Totaj, nën kryetari Kujtim Gashi, bashkë me drejtorin e kulturës Ade Morina, bën fillimin e përurimit të inaugurimit të punimeve në salën e sportit në fshatin Romaj të Hasit. Ku me këtë rast, kryetari Totaj para shumë të rinjeve me këtë rast tha se tash jemi mësuar të shkojmë në përurime të këtilla. Por kur vi në Has, ndihem më mirë sepse edhe vet jam hasian. Sot jemi këtu për të nisur inaugurimin e një shtëpie kulture që është edhe domosdoshmëri për të rinjet e fshatit Romaj. Vi në Has edhe i vetën pak më mirë, me siguri edhe pse vet jam hasian, po nese. Na e dim se është shumë rëndësishme. Sportin përgjësi, edhe mundësia, apo kushtet, qerenia, ka nevojt i ketë përmarja me sport, jo një pikë shumë rëndësishme. Gjithmonë duke pas parasysh faktin se vlerësimi nevoja me ka qenë i tillë që ky fshat, apo kjo sport, ka nevojt për ndërtimin e disa salla të re, edhe kemi pas premtu, edhe po tentojmë që t'i bajmë për këtëve, sepse investimi në sport është investim në një gjenerat të re, e cila do tjetë e shëndetshme, e cila duke bërë më sport dërgohet nga duke një devijante asociale, pra ndaj edhe kjo investim, i cili jam i sigur se shumë shpejt në afatet sa këtu me kohore do të realizohet, edhe në zonësat e kësë e shkolle, po edhe pësë klansit, do të keni mundësi ma te, po që të organizojnë aktivitetet e tyre sportive, të bëjnë gala, të jenë ma të shëndetshme, të jenë ma pozitiv, të jenë ma energjik, edhe këtë kjo përsëri shkon në funksion të krijimi një talme më të mirë për këtë teritorin e komunës Prizrenit, po edhe për këtë Kosovën. Është investim serios, edhe qysh tash për du me ja uru, jo vetëm fillimin e punimve, por me ja uru edhe përfundimin, sepse çdo gjë ka një sikurse të shkon rregull, prandaj nxënësve urime, mësimëzatve suksese, edhe gjithë bashku në televizim drejt punëve të reja më të mira me të anën për cilat jam e sigurt se do të bëjmë. Rasim Beçaj, falenderim më tashmë për kryetarin Totaj dhe drejtorin e kulturës Ade Morina për këtë inaugurim, sepse kjo shtëpi e cila ishte pa përdorueshme, prandaj ne si fshat kemi nevojë që të kemi një shtëpi kulture, kur këto do të krijojnë kushtet të funksionojnë edhe shokat e fshatit tonë. Tani besoj që do të plotësoj kushtet dhe do të zhvillohet një aktivitet i por, se Romaja një fshat i madh, ku kërkohet këtë edhe palestre sporti, po edhe në shtëpi e kulturës, pasi që këto funksionën shëshnia kulturë artistike marra me gjëvat qena, që që unë mirë njëft e përshëndes dojtojnë për kulturë një spot edhe kujtojnë që kanë marrë këtë iniciativ sa do këto me regullu këtë objekt edhe me bo funksional, sepse vetëm një gjonë për përmenë se njërë lëftojnë me pas ujtë, e binë prej s'larti, na këtu me kemi pas ujtë, edhe për mësë më funksionu kjo, më bëmë pa mundshme, në kënë në lujt, dhe më ne u bëmë këto, zdi si të thamë as vetë, dhe pa uj, ishte pështirë këtë të bëmë në aktivitetet të shëqërisit, të sportit, e kështë që besaj që në tarmen, dhe të bëmë të mija. Ju faleminderit shumë. Drejtori i kulturës Ade Morina pohon se kjo shtëpi e kulturës për Romajën besojmë se do të jetë një nevojë dhe domosdoshmëri. Po kështu mendon edhe kuvendarja nga ky fshat Drita Qenaj. Në këtë solemnitet, rasti morën pjesë edhe përfaqësues të shkollës si dhe të fshatit Romaj.